Edhe këtë verë për të 5 vit me radhë do të mbahet shkolla verore në ambientet e medresës së vogël. Alban Doli, imam në xhaminë e Kusarit, tha se ky kamp veror do të fillojë me datën 14 korrik dhe fëmijët pjesëmarrës do të kenë mundësi të bëhen pjesë e orëve mësimore dhe aktiviteteve të ndryshme të organizuara. Shkolla verore ose ky kamp veror tani më në vitin e 5 do të fillojë me datën 14 korrik që i bie ditë e hënë, këtu në ambientin e bukur të medresës së vogël. Për aktiviteteve që do të mbahen si zakonisht janë 2 orë mësimore, të ndara nga 30 minuta, dhe pos kësaj fëmijët janë të mbushur me aktivitete fizike dhe sportive, ku i kanë plot 2 orë të plota aktivitete, ku në medresen tonë do të shërbehet edhe ushqimi, do të ketë pije freskuese dhe shumë aktivitete të bukura për mëdashurit tanë. Imami Doli tregoi edhe se i përket grup moshave të fëmijëve që mund të marrin pjesë në kamp, duke shtuar se po të njëjtë do të kenë mundësi të mësojnë nga kuadro të kualifikuara. Sa i përket grup moshave të fëmijëve, ne i pranojmë gjithë fëmijët nga mosha 6 vjeçare deri në moshën 15 vjeçare, kur jemi të pajisur me kuadrat më të kualifikuar në gjahovën tonë të bukur, falënderimi takon Zotit, ku për vajzat do të ketë mësuese të veçanta të kualifikuar dhe për djem do të ketë mësues dhe hoxhallar të gjahovës që janë të kualifikuar dhe të pajisur me ato informacione që më shumë të i duhen më të dashurit tonë. Numri i fëmijëve sa vjen shtohet çdo vit më shumë dhe se këtë vit presim që numri i pjesëmarrësve të arrijë parafërsisht në 200, shtoi imami. Padyshim se numri i fëmijëve çdo herë vjen e shtohet, nga se fëmijët e presin me mall dhe mallëngjim shkollën verore, duke ditë se këtu kalojnë çastet më të bukura dhe përveç mësimeve vetare që i marrin, padyshim se aftësohen edhe marrin aftësi të komunikimit, pajisen me edukat të lartë se si të jenë më të dobishëm dhe më frydhënës në komunitetin ku jetojnë, dhe çdo vit mund të themi se numri fillon dhe shtohet parafërsisht nga 20 veta, dhe këtë vit shpresojmë që numri i gjithë pjesëmarrësve të arrijë deri në 200 parafërsisht. Mes tjerash, imami Doli tregoi se kampi veror do të zgjas deri me 31 korrik, dita dhe kur do të përfundojë mësimi, ndërkaq festa përmbyllëse do të shënohet me 1 gusht, ku do të shpërndahen dhurata për pjesëmarrësit dhe për më të dalluarit.